Ей, покуда ще към ден, да, няма ли ние? Вендол съм де куча, ще ми че не е. Ей, ги секунда, помня мано муше. Сида, що си ми Енджел Шкирн, ме сютен бюро, те къде са един и тази. Уааа! Ndjeni? Qarë, ma? Oh, brinë qingë, po gatuen brinë qingë. Sa mi që kemi në atin, mama nush. E, ku po tjala për misë. Ambienti, edhe menua ishte fantastike më. Të thash Ervin, do ndjeni si në ëndër, më beso. Nuk e di çfarë ëndër po shef ti Manush, po më fshoj 100%. Duket reale. Ervin, ku tjetër kjo ëndër përveç se tek Adorës Palas? Gëzuar. O Manush! Po e di? Ko e? Shka që vaj njerë jarës në mështë këndalë? Jo, du dalin kjetë, hajde! Gupi, ajtë që shumë, ajtë në. Ajtë që një Manushë. Ajtë që një Manushë.